dhe një njeri që është i zhveshur për vlerave fetare, atër ajo është i hapur prore për të gjithat këqijat. Se Zoti i Madh ka bën këta që shtu. Sikur kompjuterave që ja vendosim një antivirus, imani në shpirtin e njerit, në zemrën e njerit, është antivirus kundër të këqijave. Dhe në momentin që njeri nuk e ka një iman në shpirtin e tij, çfarë do niveli qoftë ai që nuk e ka një iman në shpirt, ai është pa mbrojtje. Dhe tek ky njeri mund të infiltrohet çdo kulturë. E kemi pa edhe në mjetet tona kur thënë ti e shohësh që është një kulturë degeneruese. Edhe ai thot, po pse nosht, se s'prish punë, për një moment me marrë, me adaptua ose me zbatua atë kulturë, këtë adi. Nuk i bën përshtypje, nuk e din që do të haram. Këtë të thush diku i haram, Allah e ka gjyku për haram, pejgamberi alayhissalam e ka gjyku për haram, mos u merr më ato tjetër, është e dëmshme. Të keqës do të mja prej rrugët. Në formën standarde, si imam, si bashkësi islame, për vetëdijen fetare, e kemi xhamin. I kemi, amas, për na vjen neve rastësisht që Allahu ka lënë ditën e xhumo. Ne dimë që në ditën edhe xhumoja falet në kohën e drekës. E në kohën e drekës është namazi i drekës. Por Allahu ka bënë më të rastësisht me xhumon se sa drekën. Pse? Sepse xhumoja ka ligjëratën. Edhe para ezanit, edhe në hutbe, imamët gjithandej shpjegojnë parime bazike të fesë. Dhe këto parime bazike të fesë janë të atila që ata xhamatlinë që ndjekin ligjëratat e imamëve, me kalimin e kohës brumosen me një vedije qytetare, familjare, konstruktive, të shëndosh, dhe kjo vedije i mbron ata shpirtërisht edhe i motivon me bë punë të mira edhe me qenë të dobishëm për shoqërinë.